Personave të cilës sipas tij nuk kanë lidhje me futbollin dhe kanë votuar ditën e sotme. Ndërkohë që një betejë e vërtet në lidhje me këtë çështje ka filluar edhe mes kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zoti Erjon Veliaj, me presidentin e FSHF-s Armando Duka, duke e kallëzuar edhe në polici, e cila ka filluar menjëherë hetimet në lidhje me zotin Duka, sidomos për shpërdorim e fondesh. Gjithashtu një tjetër lajm që ka dalë ditët e fundit lidhet me një fond të akorduar nga FIFA në shumën e 21 milion dollarëve, por që nuk dihet se ku ka shkuar dhe ku është shpenzuar, madje ka patur pretendime se ka patur abuzime në lidhje me këtë fond. Nuk e di nëse kemi gati kolegun Koçi tani. Ndoshta do duhet të presim vetëm pak sekonda, ndërkohë do të kemi një tjetër lidhje me zotin Alban Myftare nga shoqata e futbollit, i cili gjithashtu do të flasë në studio live në Report Televizion në lidhje me disa pretendime të tij në lidhje me këtë garë. Kujtojmë edhe që zoti Duka ka fituar 5 mandate në krye të FSHF-s dhe kërkon të fitojë edhe një mandat të 6. Betejë sapo ka filluar, janë disa kandidat në fakt, bër fjalë për kandidatin e parë është kolegu gazetar Dritan Shoko Hoxha, ndërkohë që është dhe zoti Eduard Prodani, por ka patur shumë parregullsi sipas tyre dhe ata e kanë denoncuar. Kreu në FSHF-s ka patur edhe disa konferenca për shtyp, disa audio përgjime që kanë dalë ditën e sotme, për të cilat edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj do të jetë në studion e kolegu Denis Minga në Repolitics ditën e sotme për ta sqaruar më shumë në lidhje me qëndrimin e tij, por me sa duket betejë sapo ka filluar dhe do të kulmojë padyshim gjatë gjithë kësaj periudhë kohe. Ne do presim vetëm pak sekonda për të parë nëse kemi kolegun Koçi në lidhje direkte. Po, do presim vetëm pak sekonda për të qenë gati, ndërkohë në studio live do të bashkohet edhe zoti Alban Myftare nëpërmjet platformës Skype, që gjithashtu ka dhe ai shqetësimet e tij. Nuk e di, kemi Ernestin në këto momente. Ernest, Ernest, një përmbledhje të shkurtër, çfarë mund të na thuash? Në fakt, sapo nisi procesi zgjedhor, pati kontestime për shkak se një prej antarëve e vërejti shtimin e delegatëve nga 41 në 67 dhe për këtë arsye zgjedhjet u kontestuan. Më pas zoti Eduard Prodani qëndroi përgjatë gjithë kohës jashtë mbledhjes, jashtë asamblesë zgjedhore dhe në fund të bëri edhe një prononcim ku deklaroi se ashtu siç pritej zgjedhjet janë të manipuluara. Ai shtoi se për diçka tjetër që bëri shumë përshtypje është se zgjedhjet u zhvilluan pikërisht në Federatën Shqiptare të Futbollit, ndërkohë që duhet të bëheshin në një moment, në një ambient tjetër, duke ditur se Shoqata Rajonale e Futbollit Tiranë është një institucion i pavarur dhe në këtë ide la përshtypjen për manipulimet. Pritet që këto zgjedhje të përfundojnë në gjykat pasi zoti Prodani nuk do t'i pranoj, por gjithsesi duhet theksuar se të paktën sipas Federatës Shqiptare të Futbollit, kryetari i kësaj shoqate së Tiranës, e cila është edhe më e rëndësishme, do të jetë zoti Krenar Ali Mehmeti dhe 5 delegatë të tjerë, të cilët në total janë 6 dhe do të kenë të drejtë vote në asamblenë zgjedhore të federatës që do të zhvillohen në 2 mars, ku do të zgjidhet edhe presidenti i ri. Pra nga 55 delegatë që janë gjithsej, 6 do të jenë nga shoqata rajonale e futbollit në Tiranë. Mirë, ne të falenderoj për këtë raportim direkt dhe besoj do ta trajtojmë përsëri në studiot tona, pasi është një çështje mjaft delikate.